mbrëma të nderuar shikues, jeni me edicionin informativ të lajmëve këtu në televizionin Opinion. Ndër të tjera, çdo të ndiqni. Hashim Thaçi zgjedhet presidenti i Kosovës. Ndal prodhimin fabrika Rematex në Dragash. Arrestohet i dyshuari për tentim vrasja në Rahovec. Fabrika Rematex në Dragash nuk është duke prodhuar më. Ka më shumë se një muaj që kjo fabrika ndalur prodhimin për një kohë të pacaktuar. Punëtorët thonë se pronaret u kishin premtuar se deri me 13 shkur do të gëzojnë pagat, por në realitet një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Mbyllja e fabrikës në Dragash për kohë të pacaktuar i ka lënë pa punë mbi 250 punëtor, ndërsa mbi gjysma e tyre kanë mbetur pa u paguar që 2 muaj. Salim Jonuzi, kryetari i komunës së Dragashit, ka thënë se punëtorët nuk kanë arritur që të marrin pagat pasi që sipas tij, aktualisht pronaret e fabrikës nuk gjenden në Kosovë. Ai shpreson se kjo çështje do të rregullohet pasi që sipas tij, përfaqësuesit e fabrikës janë deklaruar se fabrika do të rihapet gjatë muajit prill. Por shpresoj unë edhe më të tjë jam i bindur se fabrika do të filloj punën, se unë jam i njoftuar, nëse nuk jam i mashtruar, duhet të filloj ka prilli punën. Por në anën tjetër, punëtorët thonë se nuk do të ndalen se kërkuari i pagat e tyre. Arjan Sofiu, punëtori i fabrikës, ka thënë se premtimet të dhëna nga drejtori se paga do të paguhen me 13 shkurt kanë qenë vetëm premtime. Sofiu ka mbetur parok për 2 muaj, ndërsa thot se kontrata u kishte skaduar në muajin dhjetor. Megjithatë, Sofiu thot se pronaret nuk i kishin paguar për 10 muaj edhe trustin pensional, ndonëse një gjë e tillë është e paraparë edhe me ligj. Ne kemi qenë përpara edhe llogarin ton tek zyrtarët e trustit pensional, por dhe ato nuk ishin paguar. Trusti është paguar vetëm për muajin janar dhe shkurt të 2015-s, ndërsa muajve tjerë nuk ishin paguar hiç. Ambasadori britanik është takuar në qendër të Prishtinës me policët Nazmi Jahiri dhe Enver Zeifullahu, të cilët ishin suspenduar pasi kishin dënuar shoferin e ministrit pa portofol në qeverinë e Kosovës, Rasim Demiri në Prizren. Konell është parë gjatë ditës së njëjtë në njërin nga kafeteritë e kryeqytetit, teksa bisedonte me policët të cilët ishin suspenduar vitin e kaluar. Zëri mërver se ambasadori Konell është interesuar personalisht për këtë rast. Nazim Jahiri e Enver Zeifullahu po bënin punën e tyre zakonshme, kur me 13 korrikt e vitit e kaluar kishin vendosur shqiptonin një gjop për një person që kishte parkuar keq veturën. Por vendimi për dënimin e këtij personi doli i gabuar, pasi ai ishte shoferi i ministrit Rasim Demiri. Në momentin kur policët po kryenin detyrën e tyre, tek vetura ishte ofruar ministri Demiri, i cili u kishte kërkuar policëve që të mos shqiptonin dënimin, ndërkohë që u kishte thënë atyre se ai ishte ministër. Por fakti se në atë veturë po futej një ministër, nuk ju la fare për shtypjet e dy policëve, të cilët thonë se në atë moment vetëm po e kryenin detyrën e tyre. Vetëm pas pak minutash, ministri Rasim Demiri menjëherë kishte ushtruar autoritetin e tij duke bërë kërkesë për suspendimin e policëve, gjë e cila kishte ndodhur menjëherë. Masa e suspendimit ishte e menjëhershme dhe atyre ju kishin marrë armët dhe kartelat zyrtare. Në njoftimin zyrtar të njësisë standarde brenda policisë e Kosovës, ishte arsytuar veprimi i ministrit Rasim Demiri, e për më shumë në këtë dokument thuaj se të dy policët kishin bashkëlje të rënda disiplinore dhe se për këtë po fillonin hetimet. Rasti kishte shkuar edhe në Inspektoriatin Policor të Kosovës, institucion ky i cili kishte konstatuar se veprimi i policëve nuk përbën vepër penale. Në këtë dokument të IPK-s thuhet: "Nuk është argumentuar me asnjë fakt se me datën 13/7/2015 në rrugën Adem Jashari në Prizren, se zyrtari Enver Zeifullahu derisa në detyrë zyrtare se bashku me kolegun e tij Nazim Jahiri kishte treguar sjelljet pahishme ndaj ankuesit të Rasim Demiri." Enver Zeifullahu, njëri nga policët, thotë se suspendimi dhe problemet që janë krijuar nga ky rast kanë shkaktuar aty probleme të shumta shëndetësore. Jahiri posedon edhe raportin mjekësor të cilin e kishte botuar Gazeta Zëri dhe në cilin po shkruhet gjendja e tij shëndetësore. Sipas këtij raporti, Nazim Jahiri ishte shtruar në spital si pasojë pengesave në të folur dhe dobësimit të anës së djathtë të trupit. Vetë ministri Rasim Demiri nuk ishte pranuar të fliste për këtë rast. Pas një pune operative hetimore, policia e Kosovës ka arritur të identifikoj dhe ka arrestuar të dyshuarin që ka plagosur një person në fshatin Xherxhe të Rahovecit.
Rasti për tentim vrasje kishtë ndodhur më 23 shkur, 2016 në ora 1.50 minuta, ku i dyshuare kishtë qëluar me armë zjarë viktime. Policia njofton se nga i dyshuare është konfiskuar një revole Sig Sauer me një karikator me 6 fishek, e cila dyshohet jetë përdorur në rast. Me urdhër të prokurorit, i dyshuari pas intervistimi dërgohet në mbajtje. Policia e Kosovës pashtu bën të ditur se janë arrestuar edhe 3 personat e dyshuar meshkujin e Rauvec, pasi që të njëjtit pas një mosmarrveshje familjare kanë pasur një konflikt verbal. Sipas policisë, njëri prej tyre ka përdorur një sprej ndaj dy të tjerëve me pretekst se të njëjtit kanë tentuar ta sulmojnë. Në vendin e ngjarjes është gjetur dhe konfiskuar sprej që dyshohet se është përdorur në rast. Me urdhër të prokurorit, të dyshuarit dërgohen në mbajtje. Edicionin informativ të lajmëve vazhdojmë me informacione nga Kosova dhe rajoni. Në raundin e tretë të votimit, Hashim Thaçi zgjedhet presidenti Republikës së Kosovës. Kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, Hashim Thaçi, është ngjitur në krye të shtetit në një proces votimi me 3 raunde. Me shumë tension kanë nisur seancën në të cilën deputetët e opozitës kanë hedhur gaz lotësjellës për çka janë përjashtuar. Jashtë ndërtesës së kuvendit të Kosovës, protesta opozitës së bashkuar ka eskaluar në dhunë, derisa protestuesit kanë hedhur koktej molotovi në drejtim të policisë së Kosovës e ndërtesës së kuvendit. Në raundin e parë të votimit në cilin ishin votuar 81 deputet, Hashim Thaçi arriti të marrë vetëm 50 vota të deputetave. Kundër kandidati i tij kishte 4 e të pavleshme u shpallën 27 vota, raporton koa.net. Por në raundin e dytë, 14 deputet ndëruan mendjen për të votuar Thaçin për të quar numrin e votave në 64, prap të pamjaftueshme për të shpallur presidenti vendit. Në raundin e tretë në votim morën pjesë 81 deputet, Thaçi mori 71 vota që e bëjnë deri tash zëvendës kryeministrin e ministrin e punëve të jashtëm të Republikës së Kosovës president të vendit. Thaçi kishte drejtuar për 2 mandate qeverinë e Kosovës. Në zgjedhjet të fundit, partia e tij në koalicion të zgjeruar me disa partitë të tjera doli më e votuara në vend, ndërsa pas 6 muajsh krizë politike në vend, ai arriti të bindë LDK-n e Isa Mustafën për koalicion. Marrveshja parashihet që Mustafa të bëjë kryeministri i vendit e Thaçi të bëhet president kur të vjen koha. Bashkë me këto dy parti, koalicionit i u bashkua dhe Lista Srpska, që hapur tregon se është e kontrolluar nga Serbia zyrtare. Votat e deputetëve të PDK-s, ato të një pjesë të madhe të deputetëve të LDK-s e ato të Listës Srpske, votuan Thaçin për numrin 1 në vend. Nga radhët e opozitës, mbrenda kuvendit, ishte vetëm Ilir Deda, si përfaqësues i vetëvendosjes në komisionin e votimit. Pasi u larguan nga seansa, zyrtar televizijës vetëvendosje dërguan një komunikat për media, ku kanë thënë se Hashim Thaçi është i vendosur që të kurorzoj vetën me pushtet në çfarëdo lloj mënyre. Sipas televizijës së vetëvendosjes, si një diktator shembullor, ai e ka mbushur kuvendin e Kosovës me policë të nisjes speciale, më pas se sipas vetëvendosjes me urdhën të tij u përjashtuan prej kuvendit të Kosovës deputetët opozitar. Ky është koncepti i pushtetit të Thaçit, të mbajë mbledhje të kuvendit pa opozit. Përveç kësaj, Thaçi bashkë me partnerin e tij Isa Mustafën dhe me vartësit e tyre Skënder Husenin kanë organizuar terror policor në rrugët e Prishtinës. A i ka urdhëruar snajperët të dalin në kulmet e banesave dhe kanë nxjerr autoblinda, topat e ujit dhe repartet speciale me qen policor kundër protestuesve. Policia e Thaçit dhe Mustafës ka bastisur të gjithë tendat në kampin protestues paqësor opozitar dhe po i ndjek protestuesit në drejtim të rrugës Ilir Konushevci, si dhe në drejtim të sheshit Nën Tereza. Barbaria policore është si kur më par, i vetmi brutalitet që te i kalon policinë urdhëruar prej pushtetit, është ai i vet pushtetit, i Thaçit që kur nuk ngopët duke uzurpuar e privatizuar shtetin dhe postet publike. Me gjithë këtë dhunë, Hashim Thaçi vazhdoj votimin e ti në kuvend, pa opozitën, me këtë votim absurd, ai arriti të marrë 50 bota. Kjo flet shumë për unitetin që ofron kjo figur për qarëse e uryër nga shumë prej subjekteve e grupeve shoqërore në Kosovë, thuhet në komunikatën e lëvizjes së vetëvendosje. Vërtet është për keqardhje kjo sjellje anti-evropiane e opozitës, ka thënë ministri Bekim Çolaku.
Vërtet është për keqardhje kjo sjedhje anti-evropiane e opozitës, ka thënë ministri Bekim Qallaku. Ministri për integrimin në qeverinë e Kosovës Bekim Qallaku ka falendëruar deputetët të kuvendit të Kosovës si shkruan ai në Facebook për punën e tyre për të ardhmen evropiane të Kosovës dhe procesin e liberalizimit të vizave në rrethanat të papranueshme për shkak të përdorimit të lotësillësit. Vërtet është për keqardhje kjo sjedhje anti-evropiane e opozitës. Përkundër kësaj, dua të falenderoj kryetaren e kuvendit zotrin Kadri Veseli për trajtimin me prioritet të të gjithë kërkesave që dalin nga procesi i liberalizimit të vizave, ka shkruar ai. Qallaku shkruan se kuvendi ka miratuar plotësim ndryshimin për ligjin e prokurorimit publik që i hap rrugë funksionalizimit të OSHP-s, që sipas tij ka qenë rekomandim i Komisionit Evropian. Kuvendi sot miratoi plotësim ndryshimin për ligjin e prokurorimit publik, të cilit i hap rrugë funksionalizimin të bordit të organit të shqyrtues për prokurorim publik dhe njerë ofron masa shtes ligjore të cilat sigurojnë pambarësin funksionale të këti institucioni, gjë që ka qenë dhe rekomandimi Komisionit Evropian, ka shtuar Bekim Qallaku. Të nderuar shikues, këto ishin të gjitha informacionit të përgatitura nga Desku Informativi Lajmëve. Miru takofshim në edicionin e radhës. Natën e mirë!